Darka Gabuar, nga Ismail Kadare. Kreu I par. Asnjë shenjë smire nuk ishte shfaqur kur midis doktor Guramentos së madh dhe doktor Guramentos së vogël. Ndonse me të njëjtin biemër, nuk ishin pasur kurfar lidhje fisnore dhe, sikur të mos kishte qenë mjekësia, fatet e tyre me siguri nuk do përkiteshin kur, e aq më pak cilësimet I madh dhe I vogël nuk do t'i vinin ata në të njëjtin marrëdhënie që me siguri nuk e kishin dashur. Ndërkaq, dukej sikur një dorë fshehtë I kishte sjell punët në atë far mënyre, që ata të dy, kirurgët më të njohur të qytetit, edhe po të donin të ndaheshin, nuk ndaheshin dot më. Jo vetëm kaq, por dukej sikur e njëjta dorë fshehtë kishte bërë që në këtë histori të kishte një harmoni të tillë, të brendshme, saqë gjithçka midis tyre të dukej se nuk mund të ishte ndryshe nga ajo që prej kohësh kishte qenë. Doktor Guramento e I madh, jo vetëm që ishte më hirën dhe më I madh në moshë se tjetri, por kishte studiuar në Gjermani, një shtet pa dyshim më I madh e më hirën se Italia, vendi ku kishte studiuar doktor Guramento e I vogël. Ndonë se shemërimi midis tyre vënonte të shfaqej, të gjithë ishin të bindur se I ishte aty, I fshehur me kujdes dhe si I tillë, si më I madhi shemërim mjekësh që kishte njohur ky qytet, një dit pa tjetër do të dilte madje me buj e tralala të papar. Ndërkaq, kjo nuk pengon të që në çdo ngjarje të dy mjekët, ose më sakt, varësia që krijohi midis ngjarjes dhe atyre vet, të zinte një vend të ndjeshëm. Kjo vinte ndoshta nga që në profesionet të tila njerëzit e duronin me fështërsi barazinë e vlerave, ndaj mezi që prisnin ditën që ajo të prishej. Gjerë tani në të gjitha rrethanat kishte qenë doktor Guramento e I madh që kishte dalë, si të thuash I fituar, ndonë se kjo fjalë, për këtë rast, mund të dukej tepër e fortë ashtu si që ngjante të tepruar fjala humbje për tjetrin. Kur 4 vjet më parë kishte ndodhur ajo që nga disa u quajt pushtimi I Shqipërisë nga Italia, e nga të tjerët bashkimi I Shqipërisë me të. Ngjarja u duk si e sajuar enkas për të qortuar drejt peshimin, më sakt, për të rëzuar ose për të ngritur përfundimisht statusin e doktor Guramentos së vogël në krahasim me doktor Guramenton e madh. Zhdrivillimi vazhdoi gjatë. Një ditë, dukej se I vogli do të dilte I humbur, e ditën tjetër e kundërta. Ai vetë si gjithmonë sjepte asnjë shenjë në kohën që doktor Guramento e I madh kishte një pezëm të përmbajtur në fytyrë. Ky pezëm që jashtonte hije në rënd ishte shpjeguar gjithfarë mënyrash, gjerte zbërthimi I fundit I bërë në një gazetë humoristike, që I jepte si projektim të largët të zemërimit që thuhej se kishte pasur Adolf Hitleri, kur miku I tij Benito Mussolini kishte zbarkuar në Shqipëri, pa e lajmëruar atë. Përfundimisht, pas katrahurës së javëve të para, doktor Guramento e I madh kishte dalë me një autoritet më të rritur, gjë që disa gjenin si një paradoks e të tjerët në logjikën e gjërave, përderisa pavarësisht nga prania italiane nga cicmicet duce Hitler, Gjermania mbeti aleatja e madhe, pa të cilën Italia e doktor Guramento së vogël do të ndihej si jetime. Në vjeshtën ati viti ndodhi pikërisht kjo e fundit. Italia për shkak të kapitullimit të befasishëm e humbi aleatin e saj. Që nga kohët që sëmbaheshin mend, bota ishte mësuar me prishje aleancash, por kjo që I kishte ndodhur Italisë ishte zi e më zi. Si të mos mjaftonte e keqja që I kishte rënë mbi krye, një vend që së paku të shkaktonte një farë mëshire tek vëllai I madh gjerman, ky I fundit u e gërsua keqjas me të. E shpalli dezertore, e fyeti, e përçmoi, e më në fund nga që dufis po I dilte, urdhëroi ushtarët gjerman të vrisnin në vend, si që vriteshin dezertoret aleatët e djeshëm. Gjarje që zhvilloheshin me një shpejtësi të tillë, sa që edhe vetë qyteti Gjirokastrës, I mësuar me vizione të gjera e të ndelikuara për botën, u dukë se humbi të ruan. Hutimi ishte I tillë, sa që për herë të parë, ato që po ndodhnin, nuk u vunë në një njëjtim krahasues me dy Guramento doktor. Në të vërtet, gjendja kishte qenë përsëri e tillë, si erën nga qielli që rasti të mos humbiste. Italia kishte rënë në gjunjë, ushtria gjermane po përparonte nga jugu, nga Greqia, për të mos e lënë Shqipërinë të zbrazët, doktor Guramento e I madh
dhe doktor Guramentoja I vogël ishin aty, si gjithmonë, më në mes të qytetit. Mirë po rasti kishte kaluar. Njerëzit tundin kryet, psheretinin, pastaj në mënyrë filozofike vinin në përfundim se vërtetim më të mirë për dramacitetin e ngjarjeve se kjo hares nuk mund të gjendej. Sa më thellë që mendonin punën, aq më ndelikuar për të mos thënë misterioza ajo dukej. Italia kishte kapituluar, këtë s'kishte njëri që se dinte, po cili ishte statusi Shqipërisë? Kishte kapituluar dhe ajo bashkë me të, apo kishte diçka që duhej sqaruar këtu? Diçka që sa më tepër doje ta kthjelloje, aq më turbullt bëhej. Nga njëherë pyetja shtrohej më thjesht. Duke qenë se Shqipëria ishte njëra nga tri pjesët përbërëse të perandorisë porsa përmbysur, a do të binte mbi të qoftë dhe një treta e 5.000 Gjerman? Nuk ishte lehtë ta gjeje. Që Italia ndërkaq po pësonte mbi shpina të pezëm, këtë dinte edhe Bufi. Po, askush s'mund ta parashikonte çdo të bëhej me dy pjesët e tjera, Abisinin dhe Shqipërin. Disave u duke e natyrshme që mlefi si zakonisht ishte më lehtë të binte mbi zezakët e Abisinis, në kohën që kishte të tjerë që mendoni se me zezakët e gjorë, s'nxirej dot asnjë duf, sepse ata, si me duf, si pa duf, punët i kishin pasur gjithmonë keq. Shkurt, nuk mbeti që tjetër veç që zemrimi të binte mbi Shqipërinë. Aq më tepër që ushtria gjermane nuk ishte as 40 milje larg, kështu që me siguri goja kishte nisur t'i lëshonte lang, si ujkut përballë një qengji. Ligështimi kishte kapluar qytetin kur ndodhi diçka e papritur që u dha fund më dyshjeve. Një mëngjes, dy avion të panjohur lëshuan mira fletushka mbi qytet. Ato ishin dy gjuhësha, gjermanisht dhe shqip, dhe në to sqarohej gjithçka. Gjermania nuk po e pushtonte, por po kërkonte kalim në Shqipëri. Ajo po hynte si mike. Ajo jo vetëm që s'kishte asnjë kunj me Shqipërinë, por po e çlironte vendin nga pushtimi uryer italian. Ajo po i kthente Shqipërisë pavarësinë e dhunuar. Ajo njihte Shqipërinë etnike me Kosovën dhe Çamërinë brenda kufive të saj. Njerëzit s'po ju besonin syve. Ishte tepër e bukur për të qenë e vërtetë. Megjithatë, teksti ishte aty, jo në një, por në dy gjuhë. Pasi u siguruan për gjithçka, madje pasi mosbesuesit dhanë shprehjen e njohur, si do ta dinë ata lart se ç'mund të ndodhë këtu poshtë, me ata lart në këtë rast nën kuptonin herë zyrtarët e lart gjerman, e herë avionët që lëshonin fletushka, u dukë se më në fund qyteti po çlirohej nga ankthi. Të qetësuar disi njerëzit filluan të shfaqnin mendime për fletushkat. Si për herë, ato ndaheshin. Disave u pëlqente kjo mënyrë lajmërimi. Nuk ngjante fare me drejtitë e sotme. Të sulmonte goxha shtet, natën si hajdut, të thyente kufirin, e në mëngjes pa pik turpi, të thoshte, më sulmove ti. Kurse ky lajmërim në mes të ditës ishte punë pastër krejt. Punë zotërinç, përbes, një lloj si të çonin kartvizitën, madje në dy gjuhë. O ty ryfyla, thoshnin të tjerët. Po pikërisht kjo punë e kartvizitës është fyerja më e madhe që mund t'i bëhej një vendi. Aq më tepër, një vendi heroik si Yni. Shtet shqiptar, nesër, në orën 10 të mëngjesit jam aty. Dile më prit e mos dëgjo ç'thon për mua. E as topat e tanket që ka me vete, mos mi shi se unë jam Gjermani mirë, unë vi me lule e me kulturë. O të krisurit e dheut, vërtet i besoni këto broçkula. Si do qoftë, më mirë të hedhi një kartë vizit se sa një bombë mbroheshin të parët. Te një pale tret, ata që më së shumti nderonin regullat dhe rendin, u shfaq një tjetër shqetësim. Ky ishte një ankthi veçantë, nazik, si një maçok i ngopur me ndje madh, dhe disi pa ftyrë. Mirë Gjermania i shfaqi synimet e saj, por Shqipëria ç'qëndrim do të mbante. Kjo pyetje u prit me këmbët e para. Nuk themi lavdis Zotit që nuk na shqeu leckash siç bëri me Greqinë, po dashkemi të bëjmë dhe naze? Dhe këtu vinin 2-3 proverba ndër të cilat nuk mungonte ai dhis ngordhallaqe që mbante bishtin përpjet. Ndërkaq, më të duruarit thoshnin: Prisni, prisni,
dhe tregonin ca trakte që I kishin gjetur qysha të natë të pragjit e shtëpive. Traktet ndonë se kishin pamin e fisme të fletushkave e as kishin rën nga qielli si ato, për të mos përmendur që ishin vetëm në një gjuhë, I kundërshtonin në gjithçka fletushkat. Në trakte bëhej thirrje për luftë dhe vetëm për luftë. Gjermanët quheshin pushtues të ligj, madje më të ligj se italianët. Të gjithë po bëheshin mosbesues, por kjo nuk I pengonte që të mos binin në mendime. Me sa dukej, Shqipëria kishte dy qëndrime, por kjo si bënte ndonjë përshtypje gjirokastrës. Dihej se kishte raste kur asaj vinte vetja më e mençur se Shqipëria. Dhe ky ishte përpiktas një rast I tillë, përderisa si qyteti parë I madh ku do të kalonin gjermanët, gjirokastrës I binte që më seriozisht se të tjerët të merrej me ta.